Meridianën ku do të takon me të, por para se të flasim Meridianën, po ju njoftoj që pas pak do kemi bisedën me doktorin në studio, kemi një neurolog me cilin do të flasim për demencën, nëse keni ndonjë problem të tillë dhe dëshironi një këshill nga ana e doktorit apo edhe për mënyrën se si të vazhdoni më tej me trajtimin, mund të telefononi ose të na shkruani në numrat të cilët pas pak do t'i keni në ekran. Meridiana, mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe njëherë për ty Besiona në studio. Mirëmëngjes ju themi gjithë shikuesve të KTV-s. Tani më që nga ora 7 jemi bashkë live dhe po ju shoqërojmë lidhje direkte dhe po ashtu me materiale të ndryshme të përgatitura enkas për ju edhe këtë mëngjes. Ashtu siç e paralajmërova që në lidhjen time të parë direkte aty kur ishim bashkë në studio, për gjithë shikuesit të cilët që nga fillimi na kanë përcjellur, mirëpo dhe ata të cilët sapo janë inkuadruar në programin e mëngjesit, do të ne aktualisht gjendemi këtu në shkollën Model apo Çameli Batalli në kryeqytet dhe do të njoftohemi me risit më të reja që kur ka filluar pra mësimi në shtator, kjo shkollë është pajisur me tabela digjitale, pra me tabela të mençura ku dhe nxënësit këtu po e kanë më të lehtë normalisht mësimdhënien gjatë orarit të mësimit, duke pasur parasysh që tani më në këtë shkollë dhe në disa shkolla të kryeqytetit ka filluar edhe mësimi tërditor. Por për t'u njoftuar për gjithë aktorisi dhe për vazhdimin e mësimit tërditor gjithashtu, këtu pranë vetes sot në bashkëbizetim kam drejtorin e shkollës zotrin Liridon Maliqi. Zotrin Maliqi, mirëmëngjesi, faleminderit shumë. Si juve dhe gjithë shikuesve të KTV-s, faleminderit. Atëherë, knaqësi që t'jemi këtu fillimisht, na njofto pak për tabelat dhe këtë risin më të fundit që tani më e keni në shkollën tuaj. Po, tabelat digitale janë montuar gjatë verës nga Komuna e Prishtinës, përkatësisht Drejtoria Komunale Arsimit, menaxhuar nga nënkryetarja përkryetëresha e arsimit Jona Lushaku, të cilat janë vendosur në të gjitha klasat dhe hapsirat për mësim në shkollën tonë. Tabelat nuk janë vetëm të mençura, janë interaktive, mund të punojmë edhe përmes web faqes, për shembull nëse e shihni në këtë rast është tabetarja, mund të ndërhyjmë me laps në të, mund të bëjmë interaktivitete të ndryshme, me ngjyra të ndryshme, kështu me radhë, pra që është atraktive dhe interesante për fëmijët. Pse është e mira e kësaj është se ne përpiqemi që të sjellim shtëpinë në shkollë, ose ambientet e shtëpisë në shkollë, si që dim televizor në sasinë shtëpi kemi, tablet apo monitorat të ndryshëm, fëmijet kanë nën stop në shtëpi. Dhe po t'ja ofrojmë edhe këtë të paktën për ta parë, ndoshta të dy duket ambienti sa më i këndshëm si kur në shtëpi, dhe natyrisht përveç saj i kemi edhe tabela tjera videoprojektore brenda një klase, ku mund të bëhet gërshetimi njëherë me tabelën e bardha ndej, njëherë me tabelën digitale këndej, dhe të vendosen njësit mësimore kryesore, pas taj mësusjat i përcjell punën e fëmive në fletoret e tyre, në bankat e tyre. Natyresht, përveç kësaj, jo vetë mësusja e përdor, për dalin edhe fëmijet, për shambull kur janë shablonet për t'i plëtsuar fëmijet, ata dalin me radhë, si pas radhës mësusja inkuadran fëmijet, të shkruajnë, të përdorin edhe fëmijet edhe mësusja. Pra jo vetëm për mësim dhenje, por edhe për mësim dhenje. E që natyresht, përveç kësaj, e mira e gjitha këtyre është se Komuna e Prishtinës ka paguar edhe platformën shumë interesante, multifunksionale që quhet SchoolMe.Education, e që aty kemi përveç të tjera është edhe një mësuese virtuale, e cila mësuese zakonisht është ose nga Shqipëria, me theks nga Shqipëria ose nga Kosova, e që edhe aty ka kombinime të mësuseve, edhe mësuesja reale në klasë, mësuesja virtuale atje në platformë, ku mund të shfrytëzohet duke edhe në të njëjtën njësi mësimore, që e spjegon mësusja reale, e spjegon edhe mësusja virtuale për 10-15 minuta, e që natyrisht çdo paragraf mësusja reale e ndalë në pauzë dhe fillojnë diskutimin. Pastaj vazhdojnë, hajde apo e dëgjojmë atë se që sa po e thamë që për rjedhë mësimi ashtu, apo qëfar me ndani ju që do të nga spjegon mësusja për mëtutje. E kështu eksistoi, zhvillohet edhe mendimi kritik të fëmijët e kështu me radhë. Do të thotë nuk është vetëm për përdorim teknik, por edhe për mësimdhënie dhe mësimdhënie, pra përmes mësuese virtuale dhe përmes platformës SchoolMe. Pra shfrytëzohet në formate të ndryshme. Natyrisht më nuk kemi nevojë të sjellim gjithmonë laptopët tonë për të lidh apo konektuar me këto tabela interaktive,
ne mund t'i kemi materialet tona në një USB të vogël dhe vetëm e vendosim aty dhe gjitha materialet që i kemi përgatitur në shtëpi dalin në pah këtu me njëherë. Edhe gjithashtu edhe e-mailin mund të hapim direkt pa përdor laptop, pa përdor pajisit të tjera. Pra është gogja funksionale për dalim me të tjera që i kemi pas, për para kemi pas vetëm televizor, smart TV, po nuk ka qene mundur të bëjmë interaktivitet shumë, sa mundemi të bëjmë me këto. Pra është teknologjia e fundit dhe që mendojmë që pëndikon shumë mirë të fëmijë. Atyresht në fakt në qershor, në fund të qershorit, para se të përfundoj viti shkollor, i kemi montuar bashkë me komunën, dhe kër i kemi pyt fëmit se api ju pëlqen, në disa klasa i kemi pyt, po në njërën prej klasëve që kanë dalë në koridore dhe në kanë falenderu se janë gëzuar ashtë shumë, që e kanë pa një tabel interaktive dhe interesante për ta. Zotë Mali që ju folët në fillim që tani më dhe fëmijët mund të apërdoren, mirë po sa ka qenë ndoshta e vështirë adaptimi e tyre, dim që kemi pas ndoshta në shumicën e kohës tabela më klasike, kjo është pak një risime e fundit, sa ka qenë ndoshta e vështirë për ta mund? Shkollën tonë që nga kjo shkollë është hapër në vitin 2014, dhe të tashme jemi në vitin e 11 të procesin cimor në këtë objekt, që nga viti parë në ndoshta 30% kanë qenë tabela të gjelë për ta, tjerat kanë qenë të bardha, nëse flasim për të shkruar me marker, apo lapës me ngjyrë, ndërkash përveç tyre, kemi pasë dhe televizorit, si shtash më heret, smart TV kanë qenë të vendosër që atër, duke ju falenderuar donacioneve të ndryshme, fillimisht kemi fituar projektin me Qendrën për Arsim të Kosovës, skecin për pikrisht për këtë platformën School Me që në 2015, me njerë vitin e dytë të funksionimit në këtë shkollë, dhe nuk ka pas problem për adaptim, sepse nuk ka shumë dalim smart TV-ja me tabelin interaktive në të parë nga fëmi. Po pas taj në përdorim, është më interesante dhe natyrisht nuk është problem si kur si e përdorin një smartphone, ashtu njëjtë është edhe kjo që po e shohim, sepse me gisht, punohet me gishtrin edhe me lapsin që është adekuat, dikujt i përshtatet për laps, me laps, dikujt me gisht të punohet. Nuk është diçka që ka pas problem për adaptim. Për kundrazi, shumë me letë punojnë me këtë, se sa po të mernin markerin dhe të filonin të shkruanin, sepse fëmijet zakonisht shkruajnë shumë shkronjat të vogla në fletore, se fletoret janë vogla, dhe kur dalin e tabel, nuk e di sa i kini vrejt, i bëjnë, për para, i bënin me shkumës shumë të vogla shkronjë, ose me marker të nesi, si që kemi pas. Ndërka shtash, sa do të vogla që ti bëjmë, susja vetëm e bën një zoom e rrit atë që ka shkru, dhe gjithë klasa e shohim. Pra, si soj është shumë e letë dhe s'ka nevoj për të përgaditur, adaptuar. Për fund, po flasim pak, tani më shkolla juaj vetëm se ka filluar mësimi interditor, jam bërë një muaj po thuaj se që nga fillime. Në trego pak, si është të puna me mësimi interditor të rritonë? Puna është duke shkuar mirë, falë mësimdhënësve të shkëllqyër që i kemi në shkollën tonë dhe stafit për cjallës tjetër, dhe falë bashkëpunimit të ngusht me drejtorin komunalit arsimit, në krye me drejtoreshen arsimit dhe zyrtarët e arsimit, ku në kanë qëndruar pranë në gjdo sfit dhe kërkes që i kemi pas, dhe kur është këj bashkëpunim ka që mirë mes me e mësuseve këtu dhe DKAS, natyrisht se fëmijëve vetëm ju servohet cilësi dhe punojmë për të garantuar sigurimin e cilësis edhe në vijem për procesin e mësimdhënjes dhe mësimdhënjes. Faleminderit shumë, drejtor, që ndatë të informacionet sot në ne. Faleminderit juve që ishim në shkollën tëmë. Atëherë, shikues të dashur, ishim bashkë me drejtorin e shkollës model, zotrin Liridon Maliqi, ku folëm për rrisit më të reja në këtë shkollë, pashtu dhe për mësimin të rditor. Ne do të shihemi javën e ardhshme në lidhje të tjera direkte, pashtu dhe në emisionet të tjera, kurse emisioni mëngjesit do të mundeni me pa deri në orën 10, kështu që vazhdoni të qëndroni me këtë vend, ne do të takohemi sërish prapë. Tani, lidhja për ju në studio, Besiana. Mirjana, faleminderit shumë edhe për këtë takim. Ne tani po vazhdojmë njëherë me bisedën në studio.